Gjërat do t'i shohim në rafshin politik. Me këto përpjekje, janë një kompleks përpjekjes për t'i dhuruar përsëri Edi Ramës pushtetin vendor. Edi Rama është i pamëshirë në armiqësinë e tij ndaj opozitës. Ai përpiqet tani ta shfrytëzojë ata pengjet e tij, se si e si, dhe ju jeni dëshmitar vetë, unë nuk do doja ti thoja këto sot. Por, nga ajo mbledhje, ku Basha dha dorëheqjen, doli platforma që kreu i qeverisë, kreu i Partisë Demokratike të zgjidhet pas zgjedhjeve. Shua po jo? Imaginoni çfarë dhuratë do ishte kjo për Edi Ramën.